Nga je mo? Unë Peqini. Ku është operatori nga? Nga Peqini. Po për çdo do me pa. Nga Peqini. Po po. Ka Peqini goca të bukura? Ka sa dush. Sa dush, a? Po si të duket s familje? A mirë? Mhm. Pse është një mirë vakët? E vakt, arsye se kudo mund të ketë shumë vende publike, po. Po ja, ky është një plazh publik. Shumë pak të. Shumë pak. Pse nuk do delit vendi ty? Për vete po, po shes për tjerë që jenë nevoj. Nuk okay. Qarë se ka dhe tjerë që nuk kanë mundësin për shemë. Po mire, unë urojt të shërë sa milis e shperlë, shumë e bukur. Për të punë kemi rathu, për të shiu, po. Tani. Faleminderit. Të ngjosh atë mirë.